vrau me thik bashkoma si në Greqi, rrëfehet shqiptari. Një tjetër krim e protagonist shqiptarët ronditi dy ditë më parë Greqin. Një 21 vjeçar shqiptar goditi për thik, goditi për vdekje me thik bashkomasin e tij 38 vjeç. Vrasësi i dyshuar ka goditur me thik kushëririn e gruas së tij. Autori i ngjarjes është paraqitur dje në prokurori ku ka dhënë edhe shpjegime në lidhje me atë që ndodhi. Shqiptari 41 vjeç është ndaluar në departamentin e policisë në Magnesis. Autori ka rrëfyer përpara hetuesve se kur ka kryer krimin ka qenë në gjendje jo të qartë. Ai dyshohet se ka konsumuar alkool dhe ka qenë në gjendje të dehur kur ka kryer vrasjen, ndërsa autori ishte një person një rregullt në shtetin Qin. Viktima, babai i tre fëmijëve, kishte shkuar me pushime me familje në Greqi. Ndërsa autori ishte një person i rregullt në shtetin Qin. Viktima, babai i tre fëmijëve, kishte shkuar me pushime me familje në Greqi. Ata ulën në tryez dhe filluan të hanë dhe pinë në gjysmë bodrumin e shtëpisë në gjendje të dehur. Ata kishin nisur të konfliktoheshin në sy të fëmijëve të vegjël. Pas konfliktit verbal, autori ka lënë tryezën, ka dalë jashtë dhe pasi ka marrë një thikë ka qelluar drejt viktimës. Pasi kuptoi se çfarë kishte bërë, vrasësi i dyshuar ka dalë nga shtëpia dhe ka tentuar të largohet. Ai dyshohet se ka hedhur thikën, armën e krimit në një kamion dhe mjeti prerës akoma nuk është gjetur. Edhe pse viktima u dërgua shpejt në spital, ndëroi jetë rrugës për shkak të plagëve që kishte marrë. Dënimi me të cilën përballet autori sipas kodit të ri penal varion nga 10 vjet deri në burg për jetë. Viktima 38 vjeç kishte qenë në Greqi për pushime që në qershor me gruan dhe fëmijët. Autori u arrestua dje pas dite ndërsa mbi të bie akuza e vrasjes dhe posedimi armëve të ftohta.